Qëndrimi i avancuar i shumicës në lidhje me reformën në drejtësi, ku vës si opsion zgjedhje të parakoshme në qoftë se nuk votohet reforma në drejtësi, mori përgjigjen e kryetarit opozitës Lulzim Basha nga Washingtoni, ku ndodhet për vizitë zyrtare. Pas takimeve me zyrtarët e lartë amerikan, Basha tha se ka marrë mbështetje edhe për reformën në drejtësi, me qëllim dëshkimin e zyrtarëve të korruptuar, por edhe për zgjedhje të lira dhe të ndershme, për të vënë sipas tij para përgjegjësisë keqeverisjen e këtyre tre viteve. Kontributi më kryesor që Shqipëria mund t'i japë dhe duhet t'i japë është siguria e saj, duke garantuar një demokraci funksionale, duke garantuar shtetin e drejtës, duke garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme, duke implementuar ligjin për dekriminalizimin dhe reformën e drejtësi. Dhe kjo nuk është një çështje zgjedhjesh, o reformën e drejtësi, o zgjedhje të lira dhe ndershme. Edhe reformën e drejtësi, edhe zgjedhje të lira dhe ndershme. Për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, testi i parë për kryeministrin Edi Rama për të treguar nëse vërtet e do reformën në drejtësi, ishte miratimi i Byros Kombëtare të Hetimit. Në ditën e dytë të qëndrimit në SBA, lideri i opozitës u takua me kongresmenë Dana Rohrabacher, kryetari i Komitetit për Evropën në Kongresin Amerikan, Robert Aderholt dhe David Jolly, me drejtorin për Ballkanin në Departamentin Amerikan të Shtetit, Thomas Yazgirdi, si edhe u prit në një takim të veçantë në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë. Jam i lumtur të mbështes shëndrimin tuaj për implementimin e ligjit të dekriminalizimit, gjithashtu iniciativën tuaj për realizimin e reformës në drejtësi, pasi të nisë zbatimi i ligjit për dekriminalizimin, si dhe për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Së pari, sepse besoj në rritjen e sigurisë në Shqipëri, besoj në misin mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryetari i opozitës i bëri sërish thirrje kryeministrit Rama për dialog politik, për të avancuar me reformën në drejtësi, bazuar në rekomandimet e Venecias.